grua i e shëruar. Këto ishin fjalët fort lumturie që dëgjuam nga Krishti, kur ai vajti në sinagogë, edhe pa një grua e cila kishte 18 vjet, që vuante nga frymrat e liga, nga një sëmundje që me sa duket ishte influencuar prej tyre, edhe ishte kërrusur. Një grua e tillë, vëllezër e motra më Krishtin, tëroqi vëmendjen e Krishtit, i cili, siç e kishte zakon ditët e shtunave, që ishte dita e sabatit, do të thotë dita e pushimit, dita që i kushtohet Perëndis, dita që lavdërojmë Krijuesin për gjithçka që ai na ka dhuruar, dhe lëmë më njanë të gjitha problemet, hallet, punët e përditshme, me të cilat e gjithë java është e mbushur. Gjithashtu, në të njëjtën mënyrë edhe kjo grua, me vështirësitë që kishte gjatë gjithë jetës së saj, për vite e vite të tëra, ungjilli na thotë që aq e munduar ishte ajo nga sëmundja, nga vështirësitë, nga hallet, saqë edhe kokën nuk mund ta ngrinte dot lart. Dhe ne na ka rastisur shpeshherë të shikojmë njerëz të tillë, të cilët as fytyrat e njerëzve nuk mund të shohin, vështrimin e kanë për herë vetëm poshtë. Kjo mund të jetë ndoshta një paraqitje shumë e mirë e mundimeve dhe përpjekjeve të secilit prej nesh gjatë javës. Secili nga ne ka angazhimet e tij, ka prekupimet e tij, ka detyrimet e tij, por gjithashtu ka edhe vështirësitë, sfidat dhe problemet që shpeshherë mund të bëhen shumë të vështira. Aq të vështira sa që mund të na kërrusin, e të na mundojnë, e të na bëjnë që të shikojmë vetëm poshtë. E megjithatë, kjo grua gjente kurajo dhe forcë ditën e Zotit, ditën e Sabatit. Ajo ndodhi për herë në tempu ose në sinagogë, si që ishte zakon në për qytete të ndryshme. Dhe jo rastësisht Zoti, nga të gjithë njerëzit që ndodheshin në sinagogë, si që nga të regohet në ungjil, i drejtohet vetëm kësaj gruaje, madje a i e thërret atë të i vi pranë. Ndoshta nuk abitemi përse Zoti të regohet kaq i përdëllueshëm me njerëz të tillë, dhe në rastin e kësaj gruaje ajo as nuk i kërkoi Zotit që të shërojë, dhe nuk e dim nëse ajo e dinte ose jo nëse Krishti do të shkonte në sinagogë. E megjithatë, syri i Zotit sheh kudo, dhe mendimi i Zotit është tek mundimet dhe tek përpjetjet e secilit prej nesh. Për këtë arsye ungjilli i sotëm në vetvete ka një mrekulli dhe një lavdërim, sepse Zoti vendos duart, na thot ungjilli, mbi këtë grua. Dhe në një farë mënyre, Krishti mund ta përfytyrojmë që ngre barrën e mundimeve të kësaj gruaje. Ky është një inkurajim i madh për të gjithë ne vëllezër e motra, për të gjithë ne që jemi të angazhuar edhe përballemi me vështirësitë e jetës përdit. Unë do ju thosha, më lejoni të them që kini kurajo. Le të kemi kurajo, vëllezër e motra, sepse Zoti e di mundimin e secilit nga ne. Zoti është shumë pranë. Ashtu si që Zoti ndoshta mund ta kishte lejuar për një kohë të gjatë këtë grua të vuante, e megjithatë, siç tregon ungjilli, Zoti paska qenë shumë pranë saj. Dhe patjetër, më një herë pas shërimit, kjo grua filloi të lavdërojë Zotin. E filloi ta madhështojë me të madhe. Ai shumë e lavdëroi Zotin saqë një gjë e tillë nxiti dhe zilin e krerëve fetar. Dhe ungjilli i sotëm ndoshta na tërheq vëmendjen të gjithë neve në dy gjëra. E para, sepse nga një krah shikojmë mrekullin e shërimit dhe falënderimin dhe adhurimin ndaj Zotit, dhe nga krahu tjetër shikojmë zilin, por edhe hipokrizin e një pjesë të tjerëve të njerëzve. Dhe kjo ndoshta mund të jetë një thirrje për secilin nga ne. Ndërkohë që dhe unë po lexoja këtë ungjill, edhe mendoja personalisht çfarë mund të më thoshte, aq më tepër për ne që jemi klerik, edhe kemi përgjegjësi shpirtërore për besimtarët. Shpeshherë këto skena nga ungjilli duket sikur në radh parë na drejtohen neve, klerikëve, por sigurisht që Zoti nuk mund t'i drejtohet vetëm një grupi të caktuar. Fjala e Zotit u drejtohet të gjithëve. Dhe duke menduar për këto gjëra, mendova që Zoti nëpërmjet ti
pasazhi, nëpërmjet kësaj ngjarje, nëpërmjet këtij dialogu, kërkon të na thotë të gjithëve që të kemi kujdes, në qoftë se kemi vështirësi, ai është pranë. Madje Zoti simpatizohet me ata që vuajnë. Zoti është shumë pranë tyre. Për këtë arsye etit e kishës nuk e shikonin vuajtjen, sëmundjen, vështirësitë, edhe tragjeditë si të tilla vetëm. Ato i shikonin si një mënyrë që Zoti afrohet pranë tyre. Dhe në qoftë se unë do bëja pyetjen sot, edhe se cili nga ju mund ta bënte pyetjen vetë vetes ose njëri tjetrit, nëse Krishti ashtu si atëherë do të vinte ditën e diel në kishë, edhe do kishte një njeri për të takuar, cili mendoni se do ishte ai ose ajo? Mendoj që se cili prej nesh e ka përgjigjen. Zoti do shkonte tek ai ose tek ajo që kishte më shumë nevojë për të. Ndërsa kur ne kemi shëndetin, e kemi punët, kemi gjithçka në rregull, ka shumë mundësi nuk e ndjejmë nevojën dhe bekimin e Zotit. Dhe nga krahu tjetër, Ungjilli i sotëm është një thirrje për të ruajtur nga zilia edhe nga hipokrizia. Nga zilia sepse në rast kur ne dëgjojmë që diçka e mirë bëhet ose dikush përparon, mund të lindin brenda nesh ndjenja jo të mira. Ashtu siç është ajo e zilisë. Prandaj duhet ta ruajmë veten, vëllezër e motrë. E vetja mënyrë për ta ruajtur veten nga zilia dhe pas saj fillon hipokrizia është mirënjohja. Mirënjohja jo vetëm për ato që Zoti ka bërë në jetën tonë, por mirënjohja për secilin dhe secilën nga vëllezërit dhe motrat tonë që përballojnë një situatë me sukses, që arrin një fitore, që përpiqen me forcë, por përsëri qëndrojnë me besim dhe me shpresë tek Zoti. Kjo është mënyra më e mirë dhe për të mbështetur vëllezërit dhe motrat tanë, dhe gjithashtu është mënyra më e mirë edhe e jona për përparimin tonë shpirtëror, për ta ruajtur veten nga zilia dhe nga hipokrizia, dhe nga krahu tjetër për t'ju lutur Zotit që të na japi forcë, e të na japi kuptim, madje të na japi dëshirë për t'i përballuar me forcë dhe me kurajo vështirësitë që na dalin përpara, për të cilat Zoti ndodhet pranë nesh dhe në çdo moment kur është e nevojshme, ai vjen, na prek dhe na thot i shëruar. Amin.